Studentja Marcela Kashi është mes 20 të rinjve shkodranë që kanë paraqitur punimet e tyre në ekspozitën fotografike Shkodra përmes objektivit të hapur sot në një nga rrugët e qytetit të Shkodrës. Marcela thos se vendosi të marrë pjesë në këtë fotoekspozitë të organizuar nga bashkëmoshatarët e saj të qytetit pasi e tërhoqi tema sociale që trajton ajo. Vendosa që të marr pjesë në këtë ekspozitë pasi më duk një ide shumë e bukur dhe shumë frutëdhënëse edhe për personat, për target grupin që do të shkojnë ndihmat të kësaj ekspozite, por gjithashtu edhe në të mirë të qytetit. Fotografia ime trajton temën e pleqnisë dhe për sjell mesazhin që pleqt dhe të gjithë mosha e tretë nuk duhet të jenë kaq të vetmuar. Pjesëmarrësit e kësaj fotoekspozite thonë se qyteti i tyre, me gjithë zhvillimet që ka njohur vitet e fundit, vazhdon të vuajë nga probleme të mpreta sociale, siç janë papunësia, gjendja vështirë ekonomike e shumë familjeve, pasojat e emigracionit, por edhe vështirësitë me të cilat përballet mosha e tretë. Shkodra njihet si një nga qytetet e artit, të fotografisë në shumë gjëra të tjera nëpër Shqipëri, edhe unë në një ultim, një nga ultimet e mia që kam bërë, desha më shpreh që kena edhe ne një art fotografime. Përfshimja ime ka qenë një ekskursion që kam bërë me shkollën e mesme, edhe ka qenë një ambient shumë i bukur që më pëlqej jashtë këtu, të kjo fotoja. Edhe ka shë nërfuturja e kulturave të ndryshme këtu. E reja Antoana Muqollari thosë se përmes fotoekspozitës të ri synojnë të sjellin një frymë të re në trajtimin e problemeve sociale. Kjo ekspozitë është zhvilluar në kuadrin e paraqitjes së disa fotografive që kanë ardhur prej disa të rive edhe njerëzve, domethënë qytetarë të Shkodrës, në adresën që ne kena nisë, që kena paraqit në Facebook edhe në adresën e Hotmailit. Kjo është bërë për mendimu, do më thonë, të më shumë, të e një qendrës dimension, gjithashtu do më thonë edhe shpinë e fëmijës. Edhe gjithashtu do më thonë është bërë në kuadrin thjesht për me sjallë një frymë të re, do më thonë, sociale për njerëzit në qytetin e Shkodrës. Shkodra është vendlindja fotografisë shqiptare dhe magjia e aparatit fotografik vazhdon të tërheqë të ri të këtij qyteti edhe pas më shumë se 150 vitesh nga realizimi i fotografisë së parë shqiptare. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullum Sulo.